Kryemzirja, komandanti zonës operative Drenicës, do shta dhe një 10 tjere kanë meritu ma shumë sa tjenë komandant. Periudha e gjatë është tash aktivitetet tona, periudha 91, 92, 93, ka ramje në gripje gjatë kësaj periudha. Kemi intensifikimi të një gjatë 94, 95, 6, 7 janë periudha të ndryshme dhe kjo kohë deri në me 5 mars, me ramjen heroike tina me luftimit, me 5, 6 dhe 7 mars, ne kemi pas shumë aktivitetet ndryshme të përbashta, jo vetëm me ADM-e, po edhe me grupe tjera, kryesisht për Drenicë, po edhe me grupe tjera që e përpronin jashtë Drenicë. Dhe, jo rastësisht, fillimisht jam zgjedhë komandanti Drenicës. Po. Duke po që edhe aktivitetet e mija, po edhe shumë me bashkëluftetarët të cilët disa dhe nuk ishën edhe u këthyjnë prapë dhe në këtë periudhë me mas 5 morësi fillon edhe shumë njerëz edhe me ardhë për edhe për diaspora po edhe më njerë organizim edhe maj madhë dhe në këtë periudhë im zjedhë të një komandanti zonës operative Drenicë, pas taj komandanti brilljesh. Gjatë kohës sa ishit në krye të Drenicës, po flasë, cilat ishin raportet tuaja me njerëzit, me luftartë? Kryemzirja, komandanti zonës operative Drenicës, do shta dhe një 10 tjere kanë meritu ma shumë sa tjenë komandant. Po të regoni modest? Jo, nuk është puna që e modest, po shumë shok të ademit, cilët ishin... E thash që, të më thënë edhe nga informacionet të cilat i disponojmë, ishit ndërt preferuarit e Ademi Asharit. Po, po. Duke pasur parasysh që Ademi Ashari i dinte kontributin, i dinte meritat, i dinte edhe prejardin e familjes suaj. Nisën nga gjitha këto... Fakt është, por, ka shumë shok, shumë komandant brigadët edhe shumë ishte me lustë o që kësë të cilët kanë dhënë shumë, kanë kontribu shumë edhe kanë qenë shumë shok të ademit. Kanë edhe po e marrë për Femi Ladrovsin, e marrë Ilas Kodrën, Abidin Regjen, Muj Krasniqin. Janë të gjithë të cilët, kur unë jëmë zjedhë komandant edhe shumë shok tjerë që po përmeni vetëm këta të cilët i këm pasë komandant brigade, dhe që kanë gjithë kanë insistu që janë të jemë komandant i Drenicës. Unë faktikisht se kjo zgjedhje jeme ka qenë interesante. Nuk kom qenë jemë rumë direkt për shtabit për gjithshumë, ose po ishte dhe mëzdoshme që dikush ta merë një detyrën. Ta merë komandë. Shtabit për gjithshumë këtë kohë ishte një, nuk një shumë një ose dy persona, tre nuk e... Dhe zgjedhja jeme ka qenë kolektive, me propozim.